Rikthehen në rastet e gripit të derit dhe aty amerikan në Shqipëri. Mjekët e spitalit infektiv konfirmojnë 2 pacientë të prekur nga AH1 në njëshi dhe 5 të tjerë me AH3 në dysh. Një prej personave të sëmur me gripin e derit ndodhet i shtruar në këtë spital në gjendje të rëndë shëndetësore, për shkak të kombinimit të gripit me sëmundjet e tjera kronike që kishte. Mjekët pohojnë se vendi është në prag epidemie nga gripi i zakonshëm, por ja cilat janë shenjat kur të sëmurët duhet të shqetësohen dhe t'i drejtohen mjekut. Rishfaqja e temperaturës mbas një gripi 2-3 ditor dhe një pauze 1-2 ditore mund të ngrihet temperatura, gjë që flet për një komplikacion të mundshëm gripal. E dyta, vështirësia në frymari është një shenjë madhore që duhet të bëhet të drejtohesh në mënyrë urgjente te mjeku. Dhe e treta, që në fillim të shfaqjes së shenjave gripale, nëse je një subjekt me imunitet të prekur ose ke një sëmundje kronike për cilën trajtohesh për një periudhë kohë. Që prej vitit 2009 kur u shfaq për herë të parë gripi i derit qarkullon në vendin tonë. Por ai jep pasoja të rënda për jetën në rastet kur gjen terren të përshtatshëm në organizma me imunitet të dobët ose që vuajnë nga një sër sëmundjesh të tjera. 5 raste me AH3 të konfirmuara klasën dhe 2 raste me AH1. Kontingentet në Shqipëri që do të jenë të virgjën ndaj këtij virusi, me të dhënat që disponojmë neve dhe që merren edhe nga sa janë vaksinuar, sa ka qenë numri i të infektuarve me në këto vite, numri i të prekurve për këtë virus nuk do të jetë kaq i madh. Do të jetë një numër i vogël, mendohet. Në urgjencën e infektivit në një ditë paraqiten 50 raste me grip, ndërsa në total në të gjithë vendin në një javë shënohen 16.000 persona të prekur nga gripi.